Kënga Runaway Child Running Wild është një këngë që në vitet 60-ta, 70-ta, që i teknologjë të ati lojtë të muzikës shumë popularizuar dhe nëse e dëgjojmë sot në verzionin e plot, shoqëruar edhe me video që është diku në afër 10 minuta, çka mund të them është se mund të dëgjohet, përjetohet, por edhe të interpretohet si në lloj filmi i shkurt, në kuptimin jo vetëm vizual, por edhe në kuptimin e përmbajtjes së tekstit që trajton motivin, arsyet e arratisjes së fëmiju të një komuniteti të njerëzve me ngjyrë në Amerikë. Edhe kjo arratisje është më tepër edhe revolt për gjendjen e asokoshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si mesazh universal. Pastaj edhe për të drejtat e njerëzit në të gjithë botën. Përmbajtja e tekstit shoqëruar me videon na sjell deri te ky konstatim im personal që mund të dëgjohet jo vetëm si muzikë, por edhe shikohet si film, edhe të përjetohet si një historie e bukur, e mbushur plot mbef, dashuri, urrejtje, pasion për jetën, njerëzin edhe për komunitetin, do thot në kohën se kur është realizuar kjo këngë, kur është kënduar dhe kur i ka pas vitet e veta të arta. Pjesa që lidhet me përmbajtjen e tekstit, por që tingëllon bukur edhe si muzikë, është ajo kur thot që nënat ka mësuar që të mos ju besosh njerëzve të huaj, ose ju ka thënë, mother told you not to trust the strangers, ose të huajt. Elementet tjera veçuese në këngë janë pjesët korale, pjesët që shkojnë në shumë zërshe ose në sinkron, sepse është i këndua, kënga këndua nga grupi i këngëtarve, dhe këto pjesë korale japin edhe ngjyra të ndryshme, emocione të ndryshme, por edhe ilustrime të ndryshme, jo vetëm me imazhe, por edhe me ndjenjen që ne kemi si dëgjues të këngës fillimisht, pastaj edhe si shikues të videos.